Okej, okay. Atëre, si shihet jam dhe ku shumë njerëz urojnë që ky ligj për mbrojtjen e drejtave të kafshëve në Shqipëri të miratohet. Ne më mbledhur vetëm për këtë që të bëjmë mundur që ata që s'mund të mbrohen vetë, ti mbroj dikush. Përderisa në Shqipëri nuk e ekziston një ligj i tillë. Dhe gjithë secili mund të bëjë çfarë dojë me kafshën e vet apo me kafshën e tjetrave. Mbrojmë që kjo të mbarojë edhe të merrem masë. Okej, faleminderit. Faleminderit. Thank you.